Në 18 të majit të motit 1907, pas shumë peripetive në porrugët e Ballkanit e të Evropës, po mbrim në brigjet e Mamadheut. Jemi një grusht burrash me kapedan Qerqistopullin. Ju kemi hyrë punëve për lirinë e Shqipërisë. Sot po hyni në qepë një ditë të shënuar. Jemi nisur të vrasim Vimbashin Gjirokastër. Njohë të gjithë dhe trimërin. E di se gjithë se cilit nga ju i vlon etja për akmarje, e dora nuk i dridhet. Po ne kemi menduar që për Vimbashin të shkojnë Hito Lekdushi me Bajram për tu. Moj se ma grejo, moj vëndinë,